Komisioni i Vetingut ka vendosur dy ditë më parë të përjashtojë për 15 vjet nga drejtësia gjyqtarin e Tiranës Ardian Kalia pas vendimit të tij për të dhënë dorëheqjen, një lëvizje kjo taktik për të shmangur përballjen me Vetingun. Procesi i verifikimit për gjyqtarin e Tiranës ka nisur në dhjetor të 2019-s. Në 5 korrik të këtij viti, Ardian Kalia ka paraqitur plangshit të Lartë Gjyqësor kërkesën për dorëheqje nga funksioni si gjyqtar. Kërkesa është miratuar nga KLGJ-ja në 16 korrik 2021. Në këto kushte, Komisioni i Vetingut ka vendosur ndërprerjen e procesit të rivlerësimit dhe përjashtimin e gjyqtarit nga drejtësia, siç ka operuar edhe me mbi 70 raste të tjera. Ardian Kalia është një emër i njohur në sistemin e drejtësisë. Në vjeshtën e vitit 2014, Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive kallëzoi penalisht Ardian Kalin për deklarim të rrem dhe mungesë burimesh të lishme për pasurinë e tij. Sipas kallëzimit, gjyqtari Kalia nuk justifikonte një pasuri me vlerë rreth 40 milion lekë, ndërsa kishte bërë deklarim të rrem për kontrata të apartamenteve me vlerë 73.000 euro, 44.000 euro, pra një pasuri në total prej mbi 500.000 euro. Dosja e gjyqtarit është mbyllur në heshtje nga prokuroria, ashtu si dhe është operuar me rreth 500 dosje të tjera nga viti 2014 deri në 2021. Ndërsa në vitin 2015, ministri i drejtësisë Nasib Naço i kërkoi Këshillit të Lartë të Drejtësisë shkarkimin nga detyrat e gjyqtarit Ardian Kalia për shkelje të rënda gjatë ushtrimit të funksionit, kërkesë që u rrëzua nga KLD-ja.